Každý pálí vás, že my se vzůvě zpěvění se karovat. Nechýdí starý nemedí mě něco. E kalura špegon të tashme, dhe jo e tashme špegon se të vërmën të kalura. Pra, unë kam pasur fatin e mirë të bashkëmen shefin, sër shefin me, të përpjes në ekipin e përthyshve të vebrat e mirosh dhe dokumentet të partis, për një 10 vjetë. Dhe kemi përthyre, u përthyre nga Serbishtja dhe në Shqip, dhe në Shqipja përthyre në shumë gjurë, si do t'i dëmbojmë Shqiparët të e Gjupi Lovicit. Dhe aty kuptonë që nuk është ka tjetë jeshtë ta sheshesh në ivanë sot në emër të modernitetit, në emër të fshatit të matë që është toka, planetit tokë, në emër të globalizimit. Duke privilegjuar, kombet, është qyllot të mëla, ndaj kombeve të qyllot të vejit. Nuk ka kombet të mëla, nuk ka kombe të vejit, ka kombe. Dhe unë do sërbim dy fakte nga të rëvuartë që të pashë, të s'ka një përgjë mëzim, i disneshë. I matë ka qenë partizanë brigadë në pahë, ka qenë një akon 200 komunistë në pahë, por nuk ishte e kafe flora duke pirë kojnjak, kokë që është një këtë qëfarë, ishte në demonstratë në Elbasanë, dhe në 8/9/21 ishte në Burgë. Pastaj më vonë, në simbole lufta, e quajtë në fund të 200 qërë pahë. I më thoshin që kur ishte në luft, shkon një dit të komisari i brigatës, që jam bërë në emri, dhe i thot, kam që qak e të shokë në Skënder, më pysin partizana që të bëhet pasqyrimit me Kosovër, përgjigje komisarit brigatës. Kosovë është shqiptare, por pasqyrimi do rri në gjirë në Jugoslavisë, sepse Jugoslavia është me zhvilluar. Unë ishte për plani që atë lehe. Ishte për plani, për poshë. Këto dy fakte në vjekeq po të regojnë, nuk e di, natyrën, karakterin, strukturat psikocerebrale të kryeministrit tonë, por kjo është ideja e bashkimit heqjes së doganave, barierave doganore, është një krim, pjesë e një kolonizimi, faleminderit, të Shqipërisë. Unë mendoj që këtu duhet reaguar fort. Këtu nuk është punë shovinizmi, këtu nuk është punë nacionalizmi të acaruar, është punë atë dhe dashurie. Atë dhe dashuria s'ka të bëjë me nacionalizmin e ekzistuar, s'ka të bëjë me irredentizmin, s'ka të bëjë me shovinizmin. Këtu dashurie të planit, të faleminderit.